Sot Olsi ka ardhur pranë zyrave të punës, për të kërkuar një vend pune. Olsi është një person që nuk dëgjon. Në këtë moment, heshtja bëhet mur. Pa interpret, Olsi nuk mund të kuptoj, as të kërkoj, as të aplikoj. Mundësia humbet bashkë me fjalën që nuk dëgjohet. E njëjta ditë, por këtë herë me interpret të gjuhës së shenjave. Komunikimi nis, fjalët marrin kuptim, biseda rrjedh, Olsi pyet, merr përgjigje, plotson dokumentat me qetësi dhe siguri. Kur ka interpretim, ka mundësi. Kur ka komunikim, ka pavarësi. Interpretimi i gjuhës së shenjave është ura që lidh botën. Ura drejt përfshirjes, drejt punës, drejt barazisë.